Ipet lokali me qira 250 metra katror kati përdhes, katin e parë janë 270 metra katror, për katin për shumë afër rrethit të Fushë Kosovës. Po him brenda. Këtu janë 200 e diçka metra katror, në 270 metra katror, 1500 euro. Kjo sallë këtu, ky dyqan, edhe tjetri është nalt, normal që është edhe terrasa këtu për disa tavolina, mundet për restoran edhe për Ambulant dhe call center. Ani, atëre, nesër me bo kontratën, apo? Hajdeni se nesër po mund mi bo kontratat, ju presim, thirrni telefonin e keni aty. Po shkojmë edhe nalt me këqyr që shojmë. Poshtit janë shkallët, po edhe aty është dera, që edhe atje janë kabinat. Po çka janë ato kabinat? Zhveshje. Bravo, kemi ndru teshat, mi provu setrat, pantollat, a? Që edhe këtu ka dy WC për mashkull dhe për femna. Dukja shumë e bukur e mirë. Rrethi ai ka si ka 40 metra. Është të vëshja, normal. Mos hezitoni, dal. Çka do të më? Kë. Ha, kë është, pa normal. Këto lusterat shumë bukura që këtë s'keni çka me investu me zërin, me air kondicionuar, kamera, që kamera, ciao kamera, kujdes. Pra, s'ka kërkush me sa.